Si dhe për shfrytëzim prostitucion. Po, akuzat që janë aty, janë akuzat për çështjen e parë, ku unë thashë ai ka qenë në kërkim, sepse u arrestua dhe u lirua në masën e sigurimit arrest në shtëpi, për shkak se përdyshonte që vuante nga probleme shëndetësore, më pas u arrit të vërtetë. Në çfarë viti është liruar? Në 2015, pra që në proces gjyqësor, më pas u arrit të kryeja ndryshime dhe u zbuluaj që raporti mjekësor që ishte dorëzuar ishte i falsifikuar dhe u shpall në kërkim edhe për veprime penale të falsifikimit të dokumentave. Ndërkohë që tashmë me çështjen e fundit, veprat penale ndaj tij janë shtuar trafikimi lëndëve narkotike në kuadër të grupit struktur kriminal, grup kriminal dhe organizat kriminale përpos të tjerave që i kanë më herë. Po, sa akuzojnë dhe posagjer që spagun pagën shefit komisariatit se ai ishte shofer taksie. Gzim Çela është një nga personazhet do thoja pra, unë pse cilësohet baroni i drogës? Sepse për herë të parë solli heroinën në Shqipëri nga Turqia. Është një nga njerëzit që solli. Ky është i pari që ka sjellë heroinën në Shqipëri të paktën, sipas dokumentave të kohës, thonë që është personi i parë që e ka sjellë, më pas ka pasur lidhje të fuqishme po, me lavdrimin me heroinën. O, të lutem shumë. Ai ka qenë, në atë kohë ka qenë oficer policie. Pikërisht pra, duke qenë poshtë i pari. Po nuk e ka sjellë. Po jo pra, pse ato të parët, se kjo puna pari, kjo është shumë problem. Se kur thoni është i pari, du të kesh prova të sakta që është i pari. Unë referohem asaj që ka në skedën e tij dhe prandaj po them që është i pari sipas skedës së tij. Sipas skedës së tij dhe për këtë arsye mori titullin boss dhe baroni i drogës sepse ka ndështuar dhe disa operacione të Reneas. Okay. Është operacioni 2015 ku u gjetën edhe armët dhe pjesa tjetër e drogës. Sipas informacioneve që un kam, nuk ka lëvizur në asnjë moment jashtë Shqipërisë, ka pasur edhe disa operacione të vonshme. Pra, dhe pse në kërkim prej 10 vitesh nuk ka lëvizur, ka qëndruar gjithkohës në zonën e Fushkuqes në vilën e tij, kur vajti Renea herën e parë i gjetën vetëm armët, kokainën, por gëzimi kishte avulluar çuditërisht në momentat e fundit, dhe pse informacioni ishte i sigurt dhe këtë kam informacion të sigurt nga persona të cilët kanë zhvilluar operacionet. Janë zhvilluar edhe disa operacione të mëvonshme për të bërë të mundur arrestimin e tij dhe të gjitha kanë dështuar. Dhe me sa duket shikojmë që Gzim Çela ashtu siç kemi parë shumica e personazheve të botës së krimit, të mos personazhet me emër apo personazhet me influencë, kanë lidhjet e tyre në strukturat e policisë së shtetit, në lidhje me institucione të tjera ku ata marrin informacionin dhe kanë informacionin paraprak. Kemi pasur dhe raste të tjera kur nga ana e strukturave të policisë janë zhvilluar operacione dhe grupet kriminale kanë sistemuar edhe magazinat që t'jenë të bukura për të parë policia e shtetit. Dhe tashmë në operacionin e fundit, kishim që në momentet e para në fakt, kur u zhvillua operacioni, kishim dyshime që mund t'ishte pikërisht Gzim Çela pasaj çështje, por prokurorisi duheshin prova për ta lidhur atë në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe duke ditur që prova do t'a çonin tek ai, zgjodhi të largohej. Dhe për këtë arsye ka marrë emrin ose nofkën baroni trafikut të drogës, sepse edhe pse gjatë kohës ishte në arrati dhe nuk është larguar nga Shqipëria, ka zhvilluar pa diskutim aktivitetin e tij trafikut lëndëve narkotike, herë të kapura nga policia, herë të mos kapura. Po ashtu grupi i tij dyshohet edhe për lëndën narkotike, e cila do të u kap në afërsitë të Rinasit në këtë vit, ku ishte 41.7 mos gaboj kilogram kokainë dhe dyshoi që ishte pikërisht një nga personat jo, ishte grupi i cili do kishte marrë përsipër ta trafikonte, ishte Gzim Çela. Transporti, trafikut.